Pyetje për trajnerin, ka pasur një valë të re të futbollistëve nga Kosova që kanë ardhur së fundi, Daku, po ashtu Muja. Sa është rëndësishme kjo pjesë e futbollistëve që vinë nga Kosova te Shqipëria dhe a do të vazhdoj kërkesa e stafit të trajnerëve për të ardhur lojtarë të tjerë nga Kosova te Shqipëria? A do të ketë? Io in questo momento sono con la testa molto giusta in la gara. Noi abbiamo calciatori già un'altra volta di Kosovo, Macedonia, quello di tutta la nostra storia qua in Albania. Io al calciatore non lo guardo, fascia in questo senso. Se un calciatore in grado di giocare da noi, che la sente, welcome. Poi in questo momento non ci penso neanche di andare da un'altra parte. Sì, c'è un progetto da rivedere, tantissimi calciatori, però parlo già in Albania, fuori, all'estero, però non mi preoccupa più. Sono calciatori forti che arrivano, che hanno arrivato e stanno facendo benissimo da noi. Pra nëse flasim për lojtarët e fundit që kanë mbërritur në kontar, janë lojtarë shumë mirë dhe që po bëjnë shumë mirë me Shqipërinë aktualisht, por sigurisht që Theksi në këtë moment është tek ndeshja me Çekin dhe te asgjë tjetër. Por ne nuk kemi thjesht lojtarë që vinë nga Kosova, kemi lojtarë që vinë nga Maqedonia apo dhe nga vendet e tjera. Për mua pak rëndësi ka se nga është origjina e një futbollisti. Nëse një futbollist kërkon të luajë me Shqipërinë, domethënë edhe është ka cilësitë e duhura, sigurisht që do të jetë janë të mirëpritur dhe do të jenë gjithmonë të mirëpritur. Por aktualisht mendoj vetëm për ndeshjen me Çekin dhe nuk kemi ndonjë program për lojtarë të tjerë.